Altisa Kronaj është futbolisti i talentuar ekipit Atletik Shkodra, e cila u shpall fituese e vendit parë si ekip, por mori edhe trofeun si futbollist më i mirë. Altisa, urime për këtë sukses. Faleminderit. E kënaqur për fitimin e kësaj kupe? Po, shumë. Prej sa vitesh aktivizioni në futboll? Prej 4 vite. Si janë bashkëpunimet me trajnerët në klubin? Janë shumë të mirë. Në këtë aktivitet, pra, në turneu ndërkombëtar që zgjidhet për të 5-in vit, si ishin ndeshjet, patet e vështirë, fitohen? Fitohen mirë, po ishte loja, por me lojën atë që të mirë që kena lujt ne, morëm fitohen. Sa gola shënuat e këtë turne? Kam shënuar 2 gola. Në vazhdimësi, cilat janë planet, dëshira tuaja për të vazhduar futbollin e femrës? Unë shpresoj që të shkoj diku jashtë të këtij vendi. Me kombëtar. Në familje e pëlqen, ju mbështet familja për vazhdimin e futbollit? Po, mbështet. Kush është më tepër se ju mbështet më tepër? Babi apo mami? Babi. Dhe çfarë i premton babit për vazhdimsinë? Që do t'a krenoj një ditë. Sukses e në vazhdimësi. Faleminderit.